ashtu, thot, mund të zavendëson rënjen, apo dy rënjet, edhe nëse të i bje fjala, je pa abdes. Edhe kërkon uj, nuk ka uj. Edhe qka bën? Nuk ka uj, kusht të plëcohen që të marrësh tejmum, edhe të i kalon, për shembull, pranë një murit, pranë një vendit ku bje fjala ka pluhën të mafë atë. Për shemë, rastisht mund do dhe kjo. Kalon, atëjte. A dhe pluhuri i mafë, të ka plon, pluhuri për shemë dhe kje dhe të zhveshra këto, kuptohet. A dhe ka plon, bëhësh këtë pluhën. Në atë moment, nëse e bën një jetë për të imu, e levizën për shemë, thotë djetarët, e tregojnë, disa herët kokën, a dhe konsiderohet se të imu më ke marë. E një parasë. Ta është juve, ndoshtë ojë një interesant, u vengë të më thonë këto mesele, po, ama, në këtë mënirë, djetarët e kanë analizua dhe kështu në këtë mënirë. Se, ti ma abdjes, bohësh edhe, nëse për shemë, Allah, kjo në kondët kjo, ma te, për a kjo, edhe për këse me ndojmë këshu, ja, me qka flasën këtë djetarët. Ama, për shemë, me të thonë se ma abdjes bohësh, nëse hinë në lumë, delë, në ato në tjetër, abdeski je. Këto banë, këto ma e kapsh në ashtë, shumë. Pa ma e prasysh, do më thënë, qëllimi ne flasën, nuk thënë, nuk themi për shumë dhe ta bësh ashtë. Nëse ndodhën një gjë e tjilë, do më thënë, që kjo është, dispozita. Pra, edhe këtë, këtë meselë, do më thënë, e ka analizu djetarin me i madhë që konsiderohet bile edhe mujtëhit. Mujtëhit në fiku në hanefit, edhe si mujtëhit i pavarur. Ashte Kemal bin Humam. Ki këtë e ka analizu, apo ka këtë dispozit të fiku të ka analizu. Duku bazu në hadithë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, et të jemumu darbetan. Të imumi është dy të rëna, në nënë dyherë. Kuptohet e para është për fytyrën, edhe e dyta për ko? Për duar dhe krahët dhe kryet. Edhe kuptohet, në më dhe një jetje e veç është, që edhe e pacjetër duarë.